Jam 70, kam hyn 77 vjeç. Durësin, edhe në kone munizmit, kam qënë shumë i prokopuar mas durësit. Vja qifja sport, vja me bicikletë, me thëmë drejten, lea punën, vja me bicikletë, qifja sport, detin, dhe në gjithë jetën time, durësin e kam pasë shumë. Kam marrë dhurë për her me bicikletë, ka një 2 vjetë në përplasi një gru, ishe me makinë në vorë, edhe këshu që i thjeva kam brinjët gjitha, edhe jam i detyruar vetëm durësim ka ngritë në këmë. Dhe me thënë, ajri pasër, rezet ultraviolet, të djelit, po rezet e para, jodio, dhe me thënë, më kanë bënë shumë, jam një qarë thome, fatkesia ime që s'kam një gazonjere këtu, edhe nuk më vjen gruja se për nërë, e kam shumë durësim, e kam pikë të dobët. Unë nga Tirana nise me adobuzin e 6:30 në mëngjes, vinë orën 7:05, si mbas shoferi që e thën, sa vi bësë servitje, po sot brenë që këvënë, se u bëj militar, vi militar këtu. Kur vi pasënej, vi prej i liris, gjeri në fund fare, se uri në fund. Të shkosh të i liria, është 3 km gjysë, 3.4, 3.5, dhe një 7 km, një. Por, kur vi militar është 3 fishi. Ta që si mbas kohës, ta që i ginohen 2, se i bëjt dhe grus, marrë dhe grunë edhe dalë më në nga ambasadat, se kam qik pa qef këshu edhe si pleqiri e sabi. Unë kam përnu mekanik, kohën dhe fundit kam përnu spitalës. Kam përnë punë të ndryshme, me thëmë drejtë. Në radhë parë ja dikoj familjes grus për ushqimin e përgatimin që më bënë edhe një, e dytë të pasnej dhe vetë estime që më bajë, nuk hash do gjë, hash peshe nga pak, fruta konsumoj, po jo për shumë, e zëmë shumë dhe në kile molo, në kile rusha, jo, unë du dy kokra, këshu dy e shumë, një shumë, i du të përbashë. Se kam arun qik për mjekësi një 2 vjetë, po si ishte puna më hoqen atër, kam qëmë për në 12.000 dhe më hoqen, e këshu që marrë vesh, kam përnu dhe në ambulansë pranimi, atër, në atë kohë në munizmë. Kë këshu më manë qik vesh që ta rruj vetë në biletë. Unë brezit të ri, ujap këtë këshidhë, që sportin, pamërësisht, e bën mirë, e bën keqë, duhet të avazhoj kur doherë tjetë trupin në lëvizje një, e dyta të heqit dorë nga shashi, nga droga, kjo është kryesoria, të heqit dorë nga cingarja, rakin, ta pi nga ingot, se edhe unë e pi nga ingot, me thëmë drejten, po me kalarë kur doherë, të bën mirë nuk bën keqë. Nuk e kam këshu durësin, e kam pikë dobet. Êshtë fatkejsi që nuk jetojnë durës. Qa t'i bëtë?